Ku është kriza? Politike, jo më fare. Në qofë se ne do quim lojnë e qunave politik edhe të qupës politik, atëre unë hejtë dorë nga të gjitha aspektet e mija profesionale. Po, a flasim qikë më mirë me emër se kuptohem më mirë. Shisa mirë të gjojnë, shisa mirë të gjojnë. Okej, shisa mirë të gjojnë, këllëm se... Te ke përre sa mirë të gjojnë më mirë. Parash në qatë. Vëdhem, unë politik, lojnë e qupës dhe të qunave nuk e quaj. Sepse është ofendi për një pjesë të mirë tonë tu, që është intelektualisht e pa perceptushme. Qëfar quaj unë krizë? Quaj që edhe pas datës 30, se unë se kam probleme datën 30, unë e kam probleme pas datës 30. Gjithë verën, talavaja do vazhdoj të diskutojt. Edhe po u bën zgjedhjet, do diskutoj njerëzit prapë, a u bën mirë, pa janë të vlefshme, pa ishte e bukur, ndërkohë që turizmi ka marrë të pjetën. Pyetje gjithë bregdetit. Tani, vetëm tani? Tani që është hapë, nuk ka hapë një qytet bregdetar, pyet një bashkjak bregdetar, me Qeralafi, e ka hapur në një sezoni këtë vit? Jo, i kanë hapur gjithë sezonën, por... Si që i bënin me shëndë e verë zdo vitë. Ja, shtu më i kanë do, ashtu i kanë do, por ka panik në faktë.